Agenti Regulatori Energjis po shqyrton mundësin e rritje së qmimi të energjis. Dy operator të sektorit energjitik, OSSH dhe OSSH, kanë kërkuar që tarifat të rriten nga viti artëshëm, duke dhen edhe propozimet konkrete. Operatori i sistemi të shpërndarjes kërkon rritje të tarifës mesatare të shpërndarjes e energjis me 34%, nga 4.79 lek për kilovat orë që është sot, të bëhet 6.22 lek për kilovatorë, Operatori i sistemi të transmitimit propozon gjithashtu rritje të tarifës mesatare të transmitimit të energjis me 96%. Ky nuk është shmimi për kilovat që paguan qytetari apo biznesi në faturën e energjis, por pranimi i kërkesës nga enti regulatori i energjis mund të diktoj rritje edhe për to. Qeveria nga ana tjetër është zotuar se shmimi për konsumatorët familjarë dhe biznesin e vogël nuk do të rritat. Shkresat të njashme në adres të entit janë bërë edhe vitet të shkuara, ku rritja e qmimit është kërkuar për regullim të tarifave në treg. Fjallën e fundit për ndryshimin e qmimit pritet taja bordi drejtuesi entit regulator të energjisë brenda muajt djetor.